Nuk e di çfarë manuali ka shpjeguar Berisha se mosbinat civile sa e njohim ne, domethën, mirë, teoritë do të zhvillohen, po ajo tipike është ajo që ka bërë Gandhi dhe që ka bërë Martin Luther Kingu. E para, po të marrim këto dy modele, më fuqia Berishës do jetë nëse i mbushme janë shqiptarëve, si në rastin e Gandhit që Rama është pushtues, ose në rastin e Martin Luther Kingu ti paraqesi që është racist. Domethën, po arriti këto dy suksese, ka një lloj koncepti mosbinë civile klasik që ka bota. E tha shumë mirë tipa që koncepti është që mosbindjet civile bën qytetarët, nuk bën politikë. Politika ka parlamentin, apo e le majoranca, jo nuk po e le. Po i ndërto kurthe ditë pas dite, rregullore çuditshme, provokime çuditshme. Mençuria e opozitës është mosbi pre e kurtheve që ndërton Rama. Për shembull, po flasim këtu edhe për komisionet ndihmore. Sepse do hyjet sa gjëra, domethënë që kanë ende për të diskutuar. Por e ke komisionin Beketi, e ka hum në arbitraj, ndërto këtë edhe e ke të qartë, çdo gjë është aty, s'ka nevojë fare. Shiko, aty këm gul kur do të bësh marrëveshje, sepse ai do e rrëzoi atë se e ka humbur në arbitraj, do e kundërshtoi atë se s'bën, se nuk ka ku të kapet më. Nëse këtu ka institucione të cilët si në rastin e incineratorëve që ti e di shumë mirë që nuk çonin institucionet se ku e gjen këtë kurajë, nuk çonin dokumenta në parlament, por këtë s'kishte çfarë bëte, ku ti do i kërkoj arbitrajin mos bikë ju letra? Iku kjo. E kam fjalën që zoti Berisha nuk e di çka kanë në mend ke 77 nenet e mosbindjes civile. Por problemi është që nëse qytetarët nuk i bashkëngjiten dhe qëndron vetëm pjesa e opozitës, protesta është e rëndësishme, por nuk është mosbindje civile. Është protesta, unë nuk jam nga ata që shoh protestat dështuara. Protestat nuk dështojnë. Protestat janë gjithmonë një kaosë vazhdueshme. Un kam qenë pjesëmarrës në protesta Berisha dilte me 200 veta, 98-ën, 99-ën, në Mishin kemi parë nga këta. Më thënë, por problemi është që nuk është Sali Berisha i njëti në të njëjtën situatë, në të njëjtën situatë juridike, në të njëjtën brenda vendit, në të njëjtën situatë me ndërkombëtarët, krijon se ai është politikan i zgjuar, po e krijon këtë për të mbajtur atë popullin opozitar me vete, se ti thua se gjykatat angleze ju kanë korruptuar, se shpall vendim kundër Berishës. Kjo pastaj është, domethënë, rreth sinike për ne sa ta besojmë sa duhet na vijë keq sepse un kam votuar Sali Berishën dhe kur e dëgjoj ato që kanë votuar që flet në këtë lloj sistemi, ndihemi fyer, se unë e di aftësinë e tij politike. Ai britanik është gjykat. Si? Ai britanik vetë është komision brenda ministrisë brendshme, s'është gjykat. Po le të çfarë doim më burr, nuk e thua ministrisë brendshme që të britanikët ta kanë punuar ose gjykatat janë të korruptuara, nga këto janë tjera që shërake. Dhe e imagjinoni juve se çan gërçi i madh është ndërkombëtar, domethënë në takim në NATO-s, Sali Berisha kryeministë non grata me presidentin amerikan apo me kryeministin britanik. Po pra, ky është një gërç që ne, domethënë, nuk duhet të shtoja asgjë nga ajo që tha Çipa më shumë, është një gërç që PD-ja nuk ja bën pyetje vetes. Ore, mund të dali edhe uroj që dali i pafajshëm Sali Berisha në 2026-ën me çështën që ka këtu. Do të zhbënd edhe non gratën. Po ku të hyjnë punë se janë bërë zgjedhjet e vitit 2025? Po s'është më ky problemi sot, nuk është ky debati sot. Ky debat, këtë debat mund ta bëjmë pas zgjedhjeve. Pas zgjedhjeve, nëse fiton zgjedhja nga opozita, ky është i debati do bëhet. Pas zgjedhjeve. Dhe nuk i largohet dot njëri debati. Do na bëj keq, domethënë që kanë ndodhur kështu kaq. Ç'të debati do bësh pas zgjedhjeve? Po të ndërtosh këtë agjendë sot nuk është normale domethënë. Agjenda sot është qeveria. Nuk është agjenda sot është opozita. Nuk është, nuk është problem që do zgjidhësh, por nuk e zgjidh dot më, nuk është problem që nuk e zgjidh dot. Si do zgjidhësh? Nuk e zgjidh dot më, zënë simi. Ku do të besojnë shqiptarët për të ardhur për të rrëzuar Tiranën që do të rrëzuar? Opozitës drejtuesit e opozitës zgjidhin. Nuk emërohen. Në qoftë se do emëroj, do ishin më. Do ishin do shkonte kryesia e Partisë Demokratike do ndoqin qytetarët, do ndoqin qytetarët, do ndoqin qytetarët. Dhe sado që të përpiqemi edhe unë ti edhe të gjithë që kemi mundësi të artikulojmë në publik. A të bëj pyetje ose më thënë ne kemi të pamundur ta ndryshojmë këtë gjë më. Ose më di ka dhe është një marrje, një humbje kohe e jashtëzakonshme. Ose më të bëj një pyetje më bëse. Sot nuk është në agjend kush do jetë kryetari, kush është kryetari i opozitës dhe çfarë ndodhi pas zgjedhjeve. Sot është në agjend, domun do bëjmë ne zgjedhjet e lira apo të drejta? Do mlesh bëj. Do lëm dorë sërish zgjedhjet ti kryeministri apo do bëjmë disa zgjedhje të tjera në një mënyrë tjetër? Do të qëndrojë opozita vetëm për pjesën për qeveritë. Kjo është histori. Do bëj një pyetje më burse. Abuzohet me këtë idenë e zgjedhjes, shikoj. E di që krahasimet çalojnë. Po Boris Johnson fitoi në mënyrë të tmerrshme në Angli dhe e hoqën se çka kishte, nuk e kishin zgjedhë ato, konservatorët e kishin zgjedhë vëlla. Po hoqën konservatorët më vëlla, po nuk e hoqën, po nuk e hoqën emisionet e talk show-t nëpër televizion. Po kush e heq në PD Berishën më?
Po ta hek, në qovë se nuk hiqet, nuk hiqet. Po ku kanë guzim, ata do shkojnë atje poshtë. Në qovë se nuk hiqet, se tu nuk kanë guzim. Po miku, ime miku, jo, të marrë e rizoti, ta din nga atje se vetëm din nga drejton. Shprehje guzimi është edhe përcaktimi dalja disa partive të vogla, së pari. Mund të konsiderojmë, më bëjë të vogla, nuk kanë problem fare. Debati midis Bashës dhe Berishës në fund të 2021 është shprehje guzimi, gjithsesi debati është brenda Partisë Demokratike. Po jo, diversiteti te grupi parlamentar i Partisë Demokratike është guzim. Të gjejmë një mekanizëm i cili nuk është përmes votës, po ama është një mekanizëm legjitim që të ndryshojmë kryetarin e opozitës. Po nuk e gjen dot. Po pra na ikin. Nuk them që po ne dia ty Berisha. Ska për ta gjasni. As më zonjë çupi ta pyes Po siku as nis ka për ta. Ja një sekondë. Po nuk. Sami të lutem. Dorri opozit. Dorri. Për sa kohë nuk e heqin dorri. Sami të lutem. Sepse nuk ka mënyrë tjetër për të ndryshuar për të ndryshuar kryetarin e Partisë Demokratike, për të kryetarin e Partisë Socialiste, dhe çfarë do lloj kryetari? Por ne ke parti e vogël mendet në parlament, por je parti për kryetar. Vjen dot. Se kjo mërzia e madhe, sepse nuk ndryshon, pse nuk largohet, Berisha që fundi e fundit ka 12 vjet opozit, në raport me mungesën e mërzis, sepse Edi Rama ka 30 vjet që është në pushtet, nuk është normale fare. Duhet një politike që ta rrëzojtë, se qeverisja degradon.